Këngëtari i njohur Sabri Feyzullahu ka emocionuar ndjekësit me një dedikim të veçantë për bashkëshorten e tij, Nerën, me rastin e ditëlindjes së saj. Në një postim të publikuar në rrjetet sociale, ai ka thurur disa fjalë të ndjera, duke treguar dashurinë dhe mirënjohjen që gëzon për të. E moj Nerë, moj dashnia ime, sa në sekret jam kur duhet me të uru ditëlindjen. Mendoj qysh me të uru, qysh me gjetë fjalët e shenjta dhe të shtrenjta për ty o dashni. S'ka më të madhe në këtë botë, po s'ta lut Zotin që të festosh, edhe 100 me shëndete me dashni që kam për ty, ishin fjalët e këngëtarit. Gjithashtu na duhet t'ju themi se Sabri Feyzullahu vazhdon të mbetet një nga figurat më të kërkuara në skenën e muzikës shqiptare, ndërsa edhe në jetën private ai shfaqet si një burr familjar dhe mjaft i përkushtuar. Na duhet t'ju themi se këngët e tij të viteve më përpara janë bërë hite dhe edhe tani përqafohen mjaft mirë nga publiku, duke kthyer atë në një legjendë të muzikës shqiptare, por jo vetëm.